Duaje, jo sepse është gruaja jote, por sepse e zgjodhe ti. Duaje, edhe pse shpesh do ta doje ndryshe. Duaje kur ka dhimbje koke, kur bërtet, kur rri e heshtur dhe qan në fshehtësi, kur është e lodhur. Duaje kur është e gëzuar dhe këndon këngët që ty nuk të pëlqejnë. Duaje kur të josh, kur vesh një fustan seksi dhe këpuc me taka, kur rrin në divan me gjup dhe me çorape, kur të ikën dhe mos e thirr nën. Është nëna e fëmijëve tu, jo e jotja. Duaje kur është e lumtur, kur është e dëshpëruar dhe sheh rrudhat e flokët e çrregullta. Duaje kur ziheni. Duaje kur fle dhe ti e sheh pa e prekur. Duaje gjithmonë. Duaje kur përplas derën dhe ikën për të shumë të ngrindje. Duaje çdo ditë, pa rezerva, pa limit, pa frikë. Duaje me besim. Duaje. Ngacmoje edhe pse tashmë jeni bashk prej një jete të tërë. Bëje të ndihet e veçantë dhe e jotja. Mos u tërpro ta duash, ta mbështesësh, ta ndihmosh në detyrime dhe në lodhjen e të jetuarit. Ftoje në darkë, në kinema ose në një koncert. Bli një bilet për një spektakël që asaj i pëlqen dhe çoje ta shoh atë. Surprizoje dhe ajo do të surprizoj ty. Duaje dhe mbroje, bëhu personi më i sigurt për të. Duaje sepse je një burr, jo një mashkull. Duaje në sensin e vërtet të fjalës, jo me fjalë por me vepra. Ashtu siç i ka lezet një burri vërtet burr.